Mirëmbrëma dhe përshëndetje sërish nderuar zonja dhe zotrinj, edhe një herë mirë se vini në ABC News. Vijojmë të jemi bashkë për zhvillimet e ditës. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike është mbledhur ditën e sotme organi më i lartë vendimarrës i kësaj force politike. Pas mbledhjes së muajit prill, Partia Demokratike ka adaptuar ndryshimet statutore për përzgjedhjen e anëtarëve të rinj të Këshillit Kombëtar të kësaj partie. 7.000 delegat, nga të cilët 4.500 prezent për të zgjedhur në 13 pika votimi, 170 anëtarët e ri të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, mes listës me mbi 350 kandidat. Në 11:00 Pallati i Kongreseve u kthye në arenën ku organi më i lartë vendimarrës i Partisë Demokratike, Kuvendi Kombëtar, nisi punimet. Edhe pse disa prej tyre ishin pjesë e listës për anëtarësi në Këshill, munguan në prezencë figura me kontribute të shumta në parti, por që sot nuk janë pjesë e strukturave të saj, si dhe ata që konsiderohen si kundërshtarët e kreut të kësaj force politike, Lulzim Basha. Pjesë e kësaj liste, edhe 2 demokratë që i rikthehen strukturave të partisë, Gazmen Doketa dhe Aleksandr Biberaj. Unë s'kam ndërprer asnjëherë komunikimin me Partinë Demokratike. Me Zotin Basha kemi pas gjithmonë një bashkëpunim të shkëlqyer. Do më përfitoj nga rasti për ta falendëruar, pasi ishte ftesa e Zotit Basha, që unë bëra pjesë e listës për Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Mendoj që kur partia është në opozitë ka nevojë për kontributin e gjithëve, sepse opozita e sotshme është qeverisja e nesërme dhe natyrisht ka nevojë për kontributin e gjithë qytetarëve për të ndryshuar realitetin. Pas nisjes së votimit, Edit Harxhi, Edvin Kulluri, Velbona Mezini, Igli Cara dhe Fabian Topollaj shpallën tërheqjen nga gara. Mes të parëve që votuan ishte lideri historik i demokratëve Sali Berisha. Me njëherë pas tij, ai aktual Lulzim Basha. Ky votim për Këshillin e Ri vjen pas ndryshimeve statutore të miratuara në prill të këtij viti nga Kuvendi i Partisë Demokratike, i cili sanksionoi dhe modalitetet e reja si ishte edhe zgjedhja e një kryetari për Këshillin Kombëtar. Do të jetë pikërisht ky Këshill i Ri për të rirë ai i cili do të zgjedhë sekretarin e përgjithshëm, nënkryetarët e partisë, anëtarët e zgjedhur të kryesisë, si dhe sekretarët funksional së bashku me Komisionin e Apelimit dhe shefin e Bordit Financiar të Partisë Demokratike. Përshëndetje demokrat. Partia Demokratike nuk do të vinë në pushtet me dhunë, por me zgjedhje. Ky ka qenë orientimi i shpallur publikisht në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike nga kreu i kësaj force Lulzim Basha. Sipas Bashës, Rama rrëzohet duke ju bashkuar protestave, duke denoncuar korrupsionin si mënyrë për të fituar besimin e qytetarëve. Për mbi 60 minuta, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, nga foltorja e Kuvendit Zgjedhor të forcës politike që drejton, theksoi misionin dhe qëllimin kryesor sipas tij të partisë që u krijua nga vlerat njerëzore dhe morale në kërkim të zhvillimit dhe integrimit. E pikërisht në funksion të këtij zhvillimi dhe integrimi, vendi ka sot më shumë se kurrë nevojë për një brez të ri politik sipas Bashës. Duhet një elitë e re e vendit e aftë për këtë aspirat ndryshimit shqiptarëve. Ndaj detyra morale dhe fitoria më e madhe për brezin e sotëm politik është ndalja e keqes që ka pllakosur vendin dhe përgatitja e kalimit politikës në duart e një elite të re. Për kryedemokratin mbetet sfida më e madhe e kësaj partie, misioni për kthimin e besimit të shqiptarëve tek aftësia për të vetë qeverisur dhe forca për të kontrolluar qeverinë. Hapi parë drejt këtij qëllimi, detyra e parë për ne demokratët është që partia jonë, Partia Demokratike, të jetë një parti e vërtet demokratike europiane. Me këtë qëllim, Partia Demokratike ka ndërmarrë ndryshimin e thellë të vetvetes, duke theksuar edhe më dallimin me kundërshtarin politik sipas Bashës. Partia jonë është e para parti në Shqipëri, në cilën të gjithë drejtuesit organizativ janë zgjedhur në mënyrë të ndershme dhe të lirë me votën e anëtarëve. Është e vetmja parti ku anëtarët zgjedhin drejtuesit e tyre. Në muajt e ardhshëm, ne do të prezantojmë zgjedhjet primare brenda partisë. Demokratët do të votojnë për zgjedhjen e kandidatëve për postet publike, përfshirë deputetët dhe kryetarët e bashkive. Ne po ndërtojmë mekanizmin e vlerësimit paraprak për gjithë ata që duan të konkurrojnë për kandidat për poste publike. Dallimin me kreun e qeverisë Edi Rama e bën në nivel njerëzor dhe më pas politik, duke ju drejtuar kujtdo që pretendimet ndaj tij çon në nivelin ku qëllimi justifikon mjetin. Hapja dhe konkurenca e lirë në Partinë Demokratike janë parimet shenjta që ne kemi vënë në themel partisë tonë. Kjo hapje
do të thotë që kushdo që dëshiron të jetë pjesë e Partisë Demokratike e ka vendin në Partinë Demokratike. Por kontribut nuk do të thotë të kesh post. Dhe aq më pak një post përjetshëm Partinë Demokratike apo në pushtet. Kontribut do të thotë punosh dhe të mbështetësh misionin dhe veprimtarinë e Partisë Demokratike në qeverisje, në opozit. Të gjithë ata që sot duan të kontribojnë në Partinë Demokratike nuk kanë nevojë të jenë dakord me gjithçka që bën Partia Demokratike, por janë të mirëpritur njësoj që të jenë pjesë e saj. Për gjithë ata, unë kam vetëm një ftesë. Ejani, bëuni pjesë ka afër, të gjitha dyert dhe të gjitha mendjet dhe të gjitha zemrat janë të hapura për ju. Një mesazh për ata që quhen demokratët e pakënaqur. Unë e di se ka prej jush që kërkojnë që Partia Demokratike të organizojë protesta për rrëzimin e qeverisë, qoftë edhe me dhunë. Partia Demokratike mbështet dhe nxit çdo lloj proteste për mbrojtjen e drejtave, lirive të njerëzve dhe për mbajtjen e qeverisë përgjegjëse. Por zonja dhe zotëri, Partia Demokratike nuk do të vi kurrë në pushtet mbi kufoma. Partia Demokratike nuk do të vi kurrë në pushtet me mjet tjetër përveç zgjedhjeve dhe votës shqiptarëve të lirë. Demokratët nuk e duan pushtetin, duke shkaktuar drama dhe kosto shoqërore, duke nxitur përçarje dhe përplasje mes shqiptarës. Jeta dhe mirëqenia e çdo shqiptari është më e shtrenjtë për ne se çdo karrike e çdo tepsi. Kurajo është të punosh çdo ditë, thekson Basha, të kërkosh llogari dhe drejtësi çdo ditë, të denoncosh çdo ditë të keqen, të demaskosh ajdutërinë dhe është kjo sipas tij mënyra për të larguar kreun i qeverisë, e shoqëruar me ofrimin e një alternative të shëndosh opozitare, përgjegjësi kjo e Partisë Demokratike ndaj shqiptarëve, thekson kreu i demokratëve. Edhe orët e mbrëmjes së kësaj të shtune e kanë gjetur një grup studentësh duke protestuar përpara kryeministrisë. Të rinjt nuk janë larguar nga vendi i protestës pavarësisht shiut të vazhdueshëm që nuk ka munguar këtë pasdite. Ndërkohë nga protestuesit nuk kanë munguar thirrjet për qytetarët që t'i bashkohen protestës, apo edhe parullat si e duam Shqipërinë si e gjithë Europa. Ndërkohë pasditën e kësaj të shtune duket se ka patur një rivalizim të protestës, pasi një grup studentësh të Fakultetit Ekonomik janë bashkuar protestuesve përpara kryeministrisë. Studentët e ekonomikut në protest deklaruan se kërkojnë largimin nga detyrat të dekanit Dhori Kule, i cili sipas tyre nuk ka shkuar në një takim me ta. Kule, thanë studentët, kishte kërkuar një përfaqësi prej 20 studentësh, gjë që nuk është pranuar prej tyre. Përballë grupimit më të madh në numër të studentëve, duket se dekani ka preferuar të mos përballet me nxënësit. Studentët në argumentin se dekani nuk po i mbështet në 8 kërkesat e parashtruara kërkojnë dorëheqjen e tij. Pas kësaj kërkese ka reaguar dekanati i Fakultetit Ekonomik, i cili ka hedhur poshtë pretendimin e studentëve dhe ka sqaruar se para ditën e të hënës do të zhvillohet një takim mes përfaqësuesve të dekanatit dhe të studentëve. Edhe në ditën e 11 të protestës studentëve, dialogu me kryeministrin Rama ka munguar. Gjatë shtunës protestës studentëve u bashkuan edhe protestues nga Unaza e Madhe dhe protestues të tjerë të cilët kërkojnë uljen e çmimit të karburanteve. Protesta e studentëve të Tiranës ka hyrë në ditën e tyre të 11. Prej të enjtes, ata mblidhen para godinës së kryeministrisë, ku i kërkojnë tashmë vetëm shefit të qeverisë për mbushjen e 8 kërkesave që kanë shpallur. Thirrjeve të përditshme të kryeministrit që të ulen me të për të dialoguar për një pakt mbi universitetin, bazuar në 8 kërkesat e tyre që kryeministri i pranon, studentët janë përgjigjur negativisht deri tani, duke theksuar se s'ka dialog për realizimin e tyre. Ditët e fundit, numri i studentëve protestues është reduktuar, por është shtuar disi ai i qytetarëve. Edhe gjatë kësaj të shtune, nuk kanë munguar thirrjet që të bashkohen sa më shumë studentë dhe qytetarë për kauzën e studentëve. Në mesditën e së shtunës, protesta e studentëve u bë heterogjene, pasi u bashkuan edhe një grup banor që preken nga ndërtimi i Unazës së re, e pak më vonë edhe disa qytetarë që protestojnë kundër çmimit të karburanteve. Studentët që protestojnë para kryeministrisë theksuan se ditën e hënë protesta e tyre do të jetë më masive, pasi ata kanë ftuar qytetarë nga i gjithë vendi për t'i përkrahur në kërkesat e tyre.
Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka ironizuar bashkangjitin e qytetarëve të tjerë në protestën e studentëve. Në profilin e tij në Twitter, kryeministri ka postuar një foto ilustruese ku duken protesta e reduktuar, në të cilën e shoqëron me komentin: "Kjo farsë e orkestruar për të marrë peng protestën me shpresën e devijimit të saj në revolt politike, nuk mund ta mbajë edhe për shumë gjatë në këmbë barikadën absurde anti-dialog." Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka bërë thirrje gjithë qytetarëve shqiptar të dalin masivisht në protestën e studentëve. Ai ka cilësuar protestën një kryengritje të studentëve që tregon qartazi gjendjen alarmante në të cilën po kalon Shqipëria. Sot e gjithë Shqipëria është ngritur në protest. Protestat nga ajo më madhështoria, kryengritja studentore, dhe protestat e unazës, protestat e teatri, protestat e biznesit vogël për çmimin e naftës dhe të energjisë, janë shenja më e qartë e gjendjes së emergjencës kombëtare ku ndodhet vendi. Sot, banorët e unazës kanë protestuar bashkë me studentët. Ka 2 ditë që studentët i bëjnë thirrje qytetarëve t'ju bashkohen. Ndaj këtu nga unaza re, dua t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptarë, të gjithë mbështetësve të opozitës, Partisë Demokratike, partive tjera opozitare, të dalin masivisht në mbështetje të protestës studentëve. Edi Rama po luan me shëndetin e tyre, po luan me nervat e tyre në këtë kohë të ftohtë, po luan me fatin e tyre. Mos t'i lëm fëmijët tanë vetëm, mos t'i lëm studentët vetëm. Ftesa e tyre është e sinqertë, ndaj dhe unë sot dua që t'i drejtoj një ftesë gjithë qytetarëve të bashkohen me protestën e studentëve. Ne, Partia Demokratike, mbështesim plotësisht 8 pikat e tyre dhe kërkojmë realizimin e tyre. Ftesa ime sot nga unaza është ndaj çdo shqiptari, ndaj çdo shqiptare, në veçanti ndaj prindërve të studentëve, t'ju bashkohemi masivisht protestës tyre. T'ju bashkohemi për t'i treguar sparja atyre dhe s'dyti Edi Ramës se nuk i lëm vetëm, se s'bashku me ata jemi më të fortë se sa tinzia, makutëria dhe propaganda e tij mashtruese. Inspektoriati ndërtimor i Bashkisë Tiranës që në orët e para të mëngjesit të së shtunës ka vijuar me prishje në objekteve të tjera paleje të cilat janë ndërtuar në gjurmën e unazës së madhe. Objekte që shërbenin për funksione biznesi të ndërtuara paleje në vijën e para në rrugës janë shembur nga mjetet e rënda të IMT-s për të hapur rrugë kantierit për realizimin e projektit. Paralelisht, është punuar edhe për evadimin e mbetjeve, ku është kryer transporti i tyre i plotë, duke liruar totalisht hapësirat. Specialistët e IMT-s dhe të ndërmarrjeve të tjera bashkiake kanë gjetur bashkëpunimin e banorëve që posedonin këto objekte, të cilët kanë pranuar t'i boshatisin ato vullnetarisht dhe për t'i krijuar mundësi mjeteve të rënda të vazhdojnë me procesin e prishjes. Oshe nuk do të kërkojnë ndryshim të çmimit për abonentët familjar. Në propozimet që do t'i dërgohen entit regulator të energjisë elektrike, rritje kërkohet vetëm për operatorin e transmetimit të energjisë. Edhe për vitin 2019, çmimi i energjisë nuk ka gjasa që të ndryshojë. Kompania e shpërndarjes së energjisë nuk do të kërkojë tarif tjetër për konsumatorin familjar, nga ajo 9.5 lek për kilowatt-orë që është sot. OSHE akoma nuk ka dërguar aplikimin për çmimin e ri të energjisë në entin rregullator, ndërsa operatori i sistemit të transmetimit kërkon rritje të tarifës për transmetimin e saj në tensionin e lartë me 46% nga 0.75 në 1.39 lek për kilowatt. Tashmë mbetet në dorën e entit rregullator të energjisë miratimi i tarifave, por gjithçka do të varet nga çmimi i energjisë që do të vendosë për kompaninë e prodhimit të saj, Kesh Qeveria. Ka 4 vjet që çmimi i energjisë në Shqipëri për klientët familjar dhe bizneset nuk po ndryshon, ndërsa kompania e shpërndarjes ka arritur që në këto vite të përmirësojë performancën e saj financiare dhe të realizojë fitime neto në vlerën e $300 milion, para që kanë shkuar për të rritur planin e saj të investimeve. Ky vit pritet që të mbyllet me $35 milion fitim për OSHE-n, por burime nga kompania thonë se të gjitha do të shkojnë për të rritur investimin në rrjetin e shpërndarjes së energjisë.
Formimi i institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë, siç është KED-ja, KLG-ja apo KPG-ja, por edhe institucionet e tjera të cilat pritet të ngrihen në vazhdim, shtojnë besimin për një drejtësi të pavarur tek avokatët. Gjatë aktivitetit Toga e Art 2018, kreu i avokatëve penalist Sajmir Vishaj tha se politikanët i druan prokurorisë dhe gjykatës së posaçme antikorrupsion. Për të 5 vit të radhazi, avokatët penalist nderuan me çmimin Toga e Art 5 kolegë të tyre. Në aktivitetin e zhvilluar pak ditë pas formimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë, kreu i avokatëve penalist Sajmir Vishaj tha se institucionet e reja që vinë pas tyre, prokuroria dhe gjykata e posaçme antikorrupsion do të shmangë ndikimin e politikës tek drejtësia. Politika është larg institucioneve të reja kushtetuese. Sipas Vishajt, njëkohësisht antar i Këshillit të Monitorimit të Institucioneve të Drejtësisë, SPAK do të hetojë çdo politikan apo zyrtar të korruptuar për vepra të ndodhura që nga viti 1991. Ligji i ri që i jep të drejtë SPAK-ut, prokurorisë posaçme, gjykatës së posaçme, i jep të drejtë të gjitha veprat penale që kanë të bëjnë me korrupsionin apo krimin e organizuar, të shtrinë efektet përtej afatit të parashkrimit që nga viti 91. Prandaj politikanët dridhen sot sepse e ndjejnë frikën. Kush i ka ngjyrë duart, kush i ka duart të pista, do të jetë në bankë të akuzuar, sepse gjyqtarët dhe prokurorët nuk do të kenë frikë nga politikanët, siç ka ndodhur deri më sot, ata do të jenë vërtet pavarur. Një nga fituesit e Togës së Art 2018 ishte avokatja Eni Çobani, e mirënjohur për publikun nga rubrika e saj Shihemi në gjyq tek e diela shqiptare në TV Klan. Pavarësisht që dikur kam qenë pedagoge, në fakt vazhdoj të jem studente. Çdo të diel jam ka një provim përpara jush. Të vlerësuarit e tjerë ishen avokatët Përparim Noka, Ylli Kameri, Ndre Molla dhe Liliana Tanko. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqite për Fabiola Lushin, 42 vjeçari u vetë dorëzua të mërkurën në polici, pasi ishte shpallur në kërkim për ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e 4 tetorit në zonën e ish-bllokut ku u ekzekutua Fabian Gaxha me 4 plumba dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Hato. 42 vjeçari Fabiol Allushi ka qenë në shoqërinë e Ervin Matës, të fejuarit të këngëtares Elvana Gjata natën kur ndodhi krimi. Pas arrestimit ai deklaroi për grupin e timor se nuk ka qenë i përfshirë në ngjarje. Sipas avokatit të tij, Allushi nuk ka lidhje me konfliktin mes Ervin Matës dhe Ervis Martinajt. Veti akuzuari nga policia ka pohuar se u ndodh në vendin e gabuar në momentin e gabuar. Unë kam pritur derisa të sqaroj pozicionin im dhe më pas u vetë dorëzova, ka shtuar ndër të tjera Allushi në polici. E njëjta dëshmi është paraqitur edhe në seancën e të shtunës dhe duket se ka bindur trupin gjykues të caktojë ndaj Fabio Allushit masën detyrim paraqitja. Një ditë pas grabitjes parave të drejtorisë së transportit rrugor në Durrës, janë arrestuar 2 policët privat ngarkuar për transportin e parave tek një bank e nivelit të dytë. Të ndaluarit kanë deklaruar në polici se si janë kërcënuar me armë nga 3 personat maskuar dhe kanë patur të pamundur që të reagojnë. Pas grabitjes që ndodhi të premte në Shkozet, 2 policët që ishin ngarkuar për të dërguar parat nga drejtoria e transportit rrugor tek një bank e nivelit të dytë u arrestuan nga policia. Fejzi Sakaj dhe Astrid Gjata, përkatësisht të moshave 46 dhe 55 vjeç, akuzohen për shpërdorim detyre. Sipas rregullores, ata duhet të reagonin në momentin e grabitjes, pavarësisht dëshmisë së tyre se gjithçka ndodhi në befasi, duke u gjendur në kërcënimin e armëve nga personat e maskuar, ata nuk i shpëtuan prangave. Policia ka kryer kontrolle të shumta dhe ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë, por ende nuk ka rënë në gjurmët e autorëve. Ngjarja ndodhi pas ditën e së premtes në lagjen numër 14 në Shkozet. 3 persona, të armatosur dhe të maskuar, i kanë dalë përpara një mjeti që po transportonte lekët e ndërmarrjes së drejtorisë rajonale të transportit në Durrës tek një bankë e nivelit të dytë. Grabitësit arritën të merrin një shumë prej 7.5 milion lekë. Policia e Vlorës ende nuk ka të shoqëruar apo të arrestuar për shpërthimin e ndodhur të premten pas ditën në një apartament në lagjen 1 Maj. Pikpyetja thelbësore, të cilës pritet të jap përgjigje hetimi, është nëse shpërthimi ka apo jo lidhje me ekzekutimin e kryefamiljarit 2 vite më parë. Asnjë person nuk është shoqëruar apo ndaluar për shpërthimin me tritol në një apartament në lagjen 1 Maj të qytetit të Vlorës. Të vetmit që janë marrë në pyetje janë banorët e pallatit, të cilët ishin dëshmitar në momentin kur ndodhi ngjarja.
Teuta Petriti ndodhi në shtëpinë e Marmit Qera në momentin e shpërthimit, por nuk u lëndua. Dëme të shumta materiale pati në balkonin e saj dhe në hyrjet e tjera të pallatit. Në zonë mungojnë kamerat e sigurisë dhe kjo i ka vështirësuar punën policisë për të identifikuar autorin e vendosjes së lëndës plasëse në banesën ku jetonte e veja e peshkatarit Hyshmet në Xhipi. Ky i fundit u vra 2 vite më parë në rrugën transballkanike të Vlorës. Ai u gjeti pa jetë në një automjet tip Hyundai dhe krimi ende nuk është zbardhur nga policia. Shkaqet e ngjarjes së të premtes mbeten të paqarta, por policia po heton nëse shpërthimi në banesën e Teuta Petritit ka lidhje me ekzekutimin e bashkëshortit të saj. Një 36 vjeçar ka denoncuar në media zhdukjen e gruas dhe 2 fëmijëve të mitur. Nikola Bardhi ka deklaruar për ABC News se familjarët janë larguar nga shtëpia të shtunën e kaluar dhe ai nuk di asgjë për vendodhjen e tyre. Bardhi thotë se policia nuk i ka marrë asnjë denoncim për këtë rast. Prej një jave i zhduket bashkëshortja me fëmijët, por nuk merr asnjë përgjigje nga policia. Nikola Bardhi, 36 vjeç, nga fshati Shelsani i Elbasanit, është drejtuar për ndihmë medias për ta bërë publik rastin e tij. Bashkëshortja Zana Bardhi është larguar nga shtëpia bashkë me 2 djemt, 12 dhe 8 vjeç, që të shtunën e kaluar dhe nuk dihet asgjë për vendodhjen e tyre. Të martën kam shkuar në polici në Elbasanit. Kam vajtë për bërë denoncim, as si përgjigje. Denoncimet e mia nuk të mirën konsiderat. Bardhi thot se historia e mosmarrveshjeve në çift ka lindur që kur djali i madh ishte vetëm 3 vjeç. Çuni i madhi, që 3 vjeç, është dënuar sistematikisht ekstreme, që për moshës 3 vjeç e deri në 12 që është sot, është dënuar edhe në momentin që flas, dënohet akoma. Prindi i 2 djemve bën apel për ndihmë pasi sipas tij fëmijët i janë marrë forcarisht. Pas kërkesës së Serbisë, mediat serbe thonë se është konfirmuar mbledhja e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në New York pritet të shkojë presidenti Aleksandar Vučić. Analisti Dušan Janić jep idenë e një treshe ndërkombëtare për Kosovën, njojë të ngushtë të pavarësisë dhe dialog me ide të qarta. Presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të udhtojë të hënën drejt New Yorkut pasi është konfirmuar diskutimi për Kosovën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Këtë e konfirmojnë mediat serbe përmes agjencisë ruse TASS, e cila thotë se bregu i Fildish do ta marrë një përgjegjësi të organizimit. Mbrëmjen e së premtes, ambasadori rus kishte arritur në një takim të paparalajmëruar tek presidenti serb. Analisti Dušan Janić thotë se tani do të duhej bërë kujdes pasi faktorët e jashtëm mund të ndikojnë në krijimin e tensioneve të lokalizuara në rajon. Formimi i ushtrisë së Kosovës ndikon në krahun jugor të NATO-s. Šta je sve nastalo kao rezultat ovih mera? Duhet parë se çfarë ka ndodhur si pasojë e masave dhe të bëhet një analizë e problemeve dhe zgjidhjeve në mënyrë që disa të zgjidhen më herët. Këtë mund ta bëjë një treshe politike e Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe Bashkimit Evropian, përkatësisht Gjermania. Dialogu nuk mund të vazhdojë sikur asgjë të mos kishte ndodhur. Janić thotë se zgjedhjet janë të mundshme edhe në Kosovë dhe në Serbi pasi kjo situatë forcon qeverisjen politikisht, por thotë se konflikti i Kosovës asnjëherë nuk ka qenë ngrirë. Kosova duhet ta pranojë një njohje të kufizuar si modeli 2 Gjermanive. Një deklaratë të qartë të Serbisë që ky shtet ekziston pa shkëmbim ambasadorësh dhe ndërprerje të veprimeve kundër antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Duhet folur dhe për kufinë. Ky është maksimumi që mund të fitohet. Reagimet e Serbisë ishin të ashpra dhe kryesisht me idenë për ta paraqitur si rrezik për sigurinë. Presidenti Vučić tha se do të mbrojë serbët e Kosovës, por për të shmangur tensionet, andaj ishte pro kompromisit. Idro Seferi, ABC News, Beograd. Kemi rikthim në studio natyrisht për të vijuar me tjera zhvillime. Do të ndalemi në fakt në një dramë shumë interesante, titullohet Prostituta, është e autorit dhe regjizorit Leka Bungo. Është mirëpritur nga spektatori i kryeqytetas në teatrin eksperimental dhe tashmë do të rrugtojë drejt teatrit Skampa të Elbasanit. Autori dhe regjizori Leka Bungo
sjell në skenën e teatrit eksperimental një plagë të rëndë të shoqërisë shqiptare, siç është prostituimi. Përjetimet dhe kujtimet e vajzës 16 vjeçare, e cila bjen preh e rrjetit të prostituimit, vinë në skenë nëpërmjet interpretimit të aktorës së re, Julinda Emiri. Vajza vjen për te detit, për t'u hakëmarr e anatemuar nga familja, vëllai i ati. Ajo kërkon njeriu të cilin e urren më shumë se asnjëri tjetër, e ku e gjen deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Autori në këtë pjesë sjell një copës realitet të shoqërisë shqiptare, e ku nuk kursen as politikën, e cila është ngërthyer në rrjetin e prostituimit. Është ai në zonën e parlamentit. Si? Ai që u promotor. Për perëndi është ai. Kam 17 vjet që prej tash më padre. E di se është bërë shumë i pasur, kisha dorë të gjithë deputet, po nuk e kisha parë kurrë. Ai nuk ndryshon. Jo, shëndosh. Ai komplet padre. Mos harrojmë se njerëzit ka përcej detin nga komune për të shitur trupin e tyre, janë vajzat dhe mosat tona. Vajza vjen për të rrëfyer pikërisht ditën e Krishtlindjeve. Deshëm 2 vjet që pas shumë mundimesh ka përcej Adriatikun dhe të kthesha përsëri tek prindrit në shtëpinë time në fshat. Përpara priftit. Përjetimet dhe kujtimet e saj vinë në këtë shfaqje nëpërmjet gjetjeve regjizoriale. Shfaqja përcolli emocione dhe reflektim te publiku. Pas Tiranës, drama në të cilën interpretuan Viktor Zhusti, Bujar Asqeriu, Medi Malka, Natasha Thela, Evangel Toçe, do të ngjitet edhe në skenën e teatrit Skampa në Elbasan. Ndjeni keq në shoqërinë. Kompania Megatech në këto ditë prag festash vjen me shumë dhurata dhe shumë çmime për klientët e saj më besnik. Ashtu si çdo vit, e kthyer tashmë në tradit, klientët e Megatech do të marrin mirënjohjen e një viti të tërë. Ndaj sot ndodhemi në hipermarketin më të madh në vend, në Megatech. E thon ndryshe, në vendin ku shumë individ, familjar dhe biznese kanë gjetur zgjidhjen për ambientet e tyre midis 57.000 artikujve nga prodhuesit më të mëdhej europian. Suksesin e markës Megatech ja dedikon sigurisht klientëve më të mirë të vitit, të cilët sot ndodhen midis nesh për të marrë falënderimet e stafit dhe çmimet e dhëna nga kompania. Cilësi, shërbim edhe garanci. Falenderoj shumë Megatech për këtë dhuratë shumë interesante dhe shpresoj të vazhdoj bashkëpunimi. Që në hapet e para të Megatechut, unë kam qenë besoj ndër klientët e para që kam përblerje. Nga eksperienca në Megatech ndjem shumë respektuar dhe besoj se do vazhdoj të jem kliente e Megatechut. Unë kam pothuajse një vit që blej në Megatech. Produktet janë shumë të mira, transporti korrekt, cilësia e mirë, çmimi i ulur, shumë mirë. Dëshirojmë të ftojmë në të gjitha organizimet të cilat ne realizojmë gjatë fundjavave me dhurata të cilat bëjnë shpërndarjen nga babagjyshin për të gjithë fëmijët e klientëve tanë besnik.